Deputet dhe politikan nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina u takuan sot në një konferencë rajonale në Tiranë për rritjen e përfaqësimit të grave në institucionet vendimmarrëse. Pjesëmarrësit theksuan në takimin organizuar nga Parlamenti Shqiptar dhe OSBE-ja se shtimi i numrit të grave në politik është një nevojë për të rritur përgjegjësinë në vendimmarrje në Ballkan. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Në Parlamentin e Shqipërisë u organizua sot një takim rajonal me anëtarët e Parlamentit të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi për të diskutuar nivelin e pjesëmarrjes së grave në politikë. Pjesëmarrësit në takimin e organizuar nga Parlamenti i Shqipërisë në bashkëpunim me OSBE-n konstatuan nevojën urgjente që gratë e këtij rajoni të dëgjohen dhe të përfshihen më shumë në vendimarrjen e institucioneve shtetërore të Ballkanit. Kur është fjala për fëmijë, për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, më mirë se e bën mamaja, nuk e bën njëri tjetër. Kur është puna për të mbrojtur gratë në përpjekjet e tyre apo në dhimbjen e tyre, kur ndaj tyre ushtrohet dhunë në familje, dhunë ndaj nënës, dhunë ndaj fëmijës, më sensibil, më të ndjeshme, më të vërteta se janë gratë, natyrisht nuk është pjesa tjetër e shoqërisë. Kryetari i zyrës së OSBE-s në Shqipëri, ambasadori Robert Bosch, theksoi në fjalën e tij se pjesëmarrja e grave në politikë do të rritë cilësinë dhe përgjegjësinë e vendimarrjes. Under negotiated new electoral code, so that we can see that after the next elections the amount of women parliamentarians will be significantly increased. Në reformimin e kodit zgjedhor, thot zoti Bosch, janë duke u futur shumë nene të reja që do të forcojnë pjesëmarrjen e grave në politikë. Nga këto ndryshime të kodit zgjedhor shpresohet shumë që grupet e reja parlamentare pas zgjedhjeve të vitit të ardhshëm do të kenë një përfaqësim shumë më të gjerë të deputetëve femra në këto grupe. Ndërsa zonja Flora Brovina, deputete e Parlamentit të Kosovës, theksoi se në Prishtinë askush nuk u adhuroi grave në një post, por ato i kanë fituar vetë me punën e tyre. Sigurisht në të regionin është pengesa mentalitetit, është pengesa mentalitetit e trashëguar edhe nga luftrat e gjata, edhe luftrat që thënë shumë janë burrat ata që marrin pjesë dhe gratë janë ato që psojnë shumë nga këto luftra, por kjo kohë ka kaluar dhe tani ne mund të japim kontributin në demokratizimin e regionit. Këtë besoj sinqerisht. Forcat kryesore politike të Shqipërisë kanë premtuar vit pas viti shumë përqindje të lira për pjesëmarrjen e grave në politikë, por në fakt ato janë ende të pakta në postet partijake dhe shtetërore. Përfaqësimi i ulët në vendimarrje vlerësohet si rezultat i mendësive të vjetra, sipas të cilave gratë nuk mund të marrin funksione drejtuese në shtet dhe në shoqëri dhe ato vetëm mund të kryejnë detyra familjare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.